Por për të marrë më shumë detaje në lidhje me këtë gjetje, me këtë zbulim nga forcat e cilat ndodhen në policinë kufitare të portit të Durrësit, kam në një komunikim të drejtë për drejtë telefonik kolegun dhe korespondentin ton atje, Artur Koriku. Artur, të përshëndes, informacioni më i fundit në lidhje me këtë operacion të koduar urbanor dhe sasinë e drogës së gjetur. Përshëndetje. Atëherë ka qenë gjithnjë është task force permanente ose e përhershme që vepron në territorin e portit dretar të Durrësit, që përbëhet nga dogana, policia kufitare, nga forcat e luftës kundër drogës, për përfaqësues të drejtë policisë qarku Durrësit, gjithmonë nën drejtimin e prokurorisë rrethit, pra bëhen në time. Dhe ka qenë pikërisht kjo task force e cilë ka punuar në fakt sot me orë të tëra, sepse informacione ka disponë që qërgullon që në Durrës kërkohet, pra sepse mund të gjende drogë, duke se ka pasur, ka qenë informacioni sakë, siguruar nga partnerët ndërkombëtar, si që në shteja amerikane, ata që i kanë dhënë informacion spakut dhe prokurorisë për gjithshme dhe drejtorisë policisë shtetit, sepse edhe përfaqësuesit e tyre kanë qenë në portin dretar të Durrësit. Pra, informacioni i dhënë para disa ditësh bënte fjalë për ekzistencën e sasisë droge në kontejner me numrin përkatës, i cili ishte vendosur në kontejnerët me rritje që quhet, dhe që sot është kontrolluar për disa orë imtësisht nga forca, pra nga punonjë special, dhe në pjesën e motorit si për të ku bën ftohtë, pra ku bën ndryshime temperaturës, frigoriferit si për në pjesën ventiluese është gjendur sasia e drogës e cila është peshuar, rezulton të 7 kg, por ende nuk ka përfunduar kontrolli vazhdon akoma, sepse mund të ketë sasia e tjera si është gjetur në rast në përshtatje pashë. Por për momentin kjo sasia e kapur dhe e sekuestruar dhe administruar nga pas forca e përhershme në portin dretar të Durrësit. Gjatë e kohë që bëhej kontrolli paralelisht turat punonin dhe është bërë arrestimi i administratorit të firmës të kompanisë e cila kishte kontejnerin, Denis Doda në Tiranë, është një kompani që merë me trektin e produkte të shtetit, si që janë konservat, si që janë peshku i ngrirë, dhe produkte të tjera të kësaj natyre që importohen për në vendin tonë. Ne kemi ndërkohë sasinë e drogës, e cila është kapur dhe zbuluar dhe sekuestruar, Artur, jemi duke e parë në këtë momente në ekran, 7 kg e parë, të cilët janë kapur 6.95. Po. Bëhet fjalë për originën e këtij kontejneri që është Ekuadori, pra produkti që do tregtohet është porositur në Ekuador nga Peshku Tirana. Pra ka qenë me produkte peshku i ngarkuar. Me prodhime deti, po, produkte deti, janë nga më të ndryshme, produkte dhe deti, si që thashtë më parë, që nga peshku i ngrirë, nga konservat dhe të tjera, të tjera tyre, aqugje të tjera, më nuk e di dhe që konkretisht tjera dhe skejtë në malë që ka arë, por kjo u bërë disa dhe herë që teknikisht kjo sasia e drogës vendoset në pjesën e jashtë për të njerët. Dhe kjo bërë me qëllim që të mos kërkoj dhe përgjësi, si dërguesit e mallit të ndej, ashtu edhe pritësit e mallit të, sepse ato thonë që ne nuk mbajmë pra në kur kapen dhe balafaqohen me organet listëve tuese, ato thonë që ne nuk mbajmë përgjësi për atë që gjendë jashtë, ne mbajmë përgjësi për mallin që kemi brenda. Pra kjo është një rrethan lehtësues që ata mendojnë do t'i ndihmoj pa palët pjesëmarrëse në të trafik të palishëm të lëndëve narkotike. Duhet të thotë kjo është e disa nga ngarkesat që kapet. Për të mos kaluar aty, Artur, është bërë arrestimi ndërkohë i thatë i administratorit të firmës, raportohet pra Denis Doda, administratori i firmës Denis Doda, 35 vjeç, po. Po, raportohet që parë, po, më tepër po ndalesha tek teknikat që janë përdorur dhe kush vendosën, po kjo është sasia disa që kapet në portin dretar në terminalin e kontejnerëve, pra kjo flet edhe për identifikimin e marrëdhënieve
dy palqe që vëdhjen ka me agjencitë të cilët merren me zbulimin e sasive të ndryshme të trafikut palishme, konkretisht si shkjo e kokainës që po ka për rëndom në portet e tallit që vjen nga Amerika Latine. Ndërkohë që jemi duke ndjekur edhe foton e sasisë së drogës ndaluar, pra të sekuestruar, ndryshe nga herët e tjera kur jemi mësuar të shikojmë të paketuara me logo, qofshin edhe të firmave të ndryshme apo markave të parfumeve, por edhe të skuadrave të futbollit apo të ikonave të trafikimit të drogës, nuk ka asnjë shenjë dallues apo të koduar që mund të mendosh se nga kush ka ardhur apo mund të jetë porositur dhe se si mund vijojë më tej. Destinacioni i këtij konteineri ishte pikërisht Tirana apo kishte një rrugë tjetër për të bërë më pas, Artur? Dhe Tirana, nga i shpritë si malët. Pastaj, nuk e di, ko që interesant është fakti që në mëksesësit zonë është gjithë dhe një GPS. Që do të thotë? Për të shqipë, kjo varet se cili e ka vendosur GPS-a dhe më me mene që e ka vendosur drugurës të dhe malët në të, në të, në të, në të, sepse është gjithë, ose mund të ka vendosur dhe forcat aleatë, pra gjendë të aleatë që merë me këtë për të kontroluar rrugën që do të dishte kjo sasi droge. Artur? Kjo vërtetuar nga këto që po merën me jetimin e njërës, sepse është akoma shpesh për të një përgjigje. Po interesant është existenca e ti. Denis Doda, ndërkohë thuat që është kapur në flagrancë. Do të thotë, ka qenë në prezencë aty, kur është shkarkuar kontejneri? Apo ka qenë vetë shoferi i këtij mjeti?